Rrugëtimi ynë është quajtur ekspozita e cila bëri bashkë krijimet e artistëve të vegjël në ambientet e Muzeut Historik Kombëtar. Një botë ngjyrash, një univers i përkryer paralel, të cilët artistët e Qendrës Kombëtare të Kulturës i dhanë jetë përmes peisazheve shumë ngjyrshë. Mësuesja dhe kuratorja Ruzmira Bejaj, së bashku me fëmijët rrëfyen përsëri televizion, çaste nga përgatitjet, tematikat dhe motivin e ngacmimit për emrin e ekspozitës. Unë përzgjodha udhëtim imagjinar. Ai që më ka bërë më tepër përshtypje ka qenë dallën dyshe. Kjo pjesa këtu është faktikisht si pallatet. Piktura ime është bura e mesit në Shkodër. Kam qenë atje dhe ka qenë një vend shumë i bukur, më pëlqente shumë dhe prandaj kam vendosur ta vendos dhe në ta pikturoj. Pandemia COVID-19 që paralizoi gjithçka që mos frymëzimi për artistët e vegjël, të cilët bashkë me mësuesen e tyre përzgjodhën pikturat më të mira si fryt i punimeve për gjatë një viti. Megjithëse ne nuk patëm mundësi gjatë këtij viti që ti pasqyronim gjithë punimet që janë bërë, sepse shumica e punimeve janë nxjerrë online, menduam që ti grumbullonim gjithë punimet më të mira të fëmijëve dhe ta titullonim pikërisht rrugëtimi ynë, sepse ishte rrugëtimi i tyre për gjatë një viti të tërë. Pikturat janë me tematikë nga më të ndryshme, siç është peizazhi, krijimtaria, sigurisht që kemi shumë punime me krijimtari, me imagjinat, me fantazi. Ekspozita Rrugëtimi ynë do të qëndrojë e hapur dhe mund të vizitohet nga të gjithë dashamirësit e artit në Muzeun Historik Kombëtar.